jote? Po, kom pos dëshirë të madhe me ja ndrru jetën familjes teme, okej? Baba e nona kanë hek shumë, edhe qaja u kon, edhe qaja sot kam qef me ma shumë, ma shumë, ma shumë. Kajherë tham ku s'muj m'u nal kurr, po kam qef m'u nal, po s'po muj, se jam mësu qështu me, qysh me thonë, me shty gjithë ma shumë, ma shumë, ma shumë. Po krejt senet i jam tu i bo për familjen teme, për babë e nonë se kanë hek shumë, edhe qysh kanë mujt për mua për vllavin na kanë bo, ni kanë bo mundësit, po gjynah mos me mujt me bo diçka, për qaja është kon dëshira më e madhe. Edhe qaja si kum që tash të falënderoj Zotit e kum ndreq familjen, okej, e jam ma, qysh me thonë, ma tranquillo që s'po me thonë. Më i qetë, ti tani je më i qetë. Ma i qetë, po, mirë. Kështu që tani mund të vazhdosh edhe të krijosh, sepse të paktën ke siguruar bazën dhe ke realizuar ëndrrën si që kishe fëmijë, t'i bëje të lumtur prindërit e tu, në mos të lumtur t'i bëhet t'i jepe një jetë të rehatshme, që nuk e kishin dot në Kosovë teksa ikën në mes të luftës praktikisht, kur nisi lufta.